Mirëmbrëma të nderuar shikues, përshëndetje kudo që ndodheni, është kënaqësi që takohemi në emisionin Voyage çdo të diel në Radio Televizionin e Kosovës. Që nga kohrat e lashta, njerëzimi ka qenë kurishtar të di se çfarë ndodh lart në univers. Që nga kohrat kur njerëz kanë jetuar nëpër shpell, ata kanë bërë përpjekje për ta kuptuar qiellin, apo më mirë të themi gjithësinë, universin. Dhe pse po flasim sot për këtë temë? Sigurisht, para pak ditësh të ndruar shikues, ju keni parë që NASA ka lansuar disa fotografi të kapura nga teleskopi më i ri Webb, i cili është, domethënë, 1.5 milje larg, 1.5 milion milje larg tokës, duke e, domethënë, fotografuar gjithësinë universit për të kuptuar më mirë, domethënë, galaktikat dhe në përgjithësi funksionimin e universit. Dhe natyrisht, sot në kuadrët e emisionit Voyage do të diskutojmë për temën sa e njohim universin. Kur themi sa e njohim universin, e kam fjalën për njerëzimin. Vogëlësia e njeriut përball një universi pa kufi dhe tendenca për ta kuptuar këtë univers të madh nga ne njerëzit. Të nderuar shikues, pas pak në studio do të vinë dy fizikantë, një profesor i astronomisë dhe do ta kemi nga Shtetet Bashkuara të Amerikës një lidhje të drejtë për drejtë me një doktorante të sistemeve planetare, domethënë që po studion në Kaliforni në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Fillimisht të nderuar shikues, për ju kemi përgatitur një kronik për të kuptuar se çfarë është astronomia. Pra, kur njerëzit për herë të parë kanë filluar të merren me astronomi përkatësisht për ta një tendencë për ta kuptuar më mirë, domethënë, universin, dhe më pas do të kthehemi në studio për të diskutuar për temën sa ne njerëzit e njohim universin. Shikojmë kronikën, kthehemi në studio. Astronomia është shkenca më e vjetër e njerëzimit. Njerëzit janë duke kërkuar, duke u përpjekur të shpjegojnë atë që shohin atje lartë, që kur njerëzit e parë të shpellës kanë ekzistuar. Astronomët më të hershëm ishin priftërinjët, priftëreshat dhe elitat e tjera që studiojnë lëvizjen e trupave qiellore për të përcaktuar festimet dhe ciklet e mbjelljes. Me aftësinë e tyre për të vëzhguar dhe madje për të parashikuar ngjarjet qiellore, këta njerëz mbanin fuqi të mëdha në mesin e shoqërive të tyre. Megjithatë, vëzhgimet e tyre nuk ishin saktësisht shkencore, por më shumë të bazuara në një ide të gabuar se objektet qiellore ishin perëndi apo perëndesha. Për më tepër, njerëzit shpesh imagjinonin se yjet mund të parashikonin të ardhmen e tyre, gjë që çoi në praktikën e astrologjisë tashmë të njohur. Greket e lashtë ishin ndër të parët që filluan të zhvillonin teori për atë që pa në qiell. Ka shumë dëshmi se shoqërite e hershme aziatike u mbështetën në qiell si një lloj kalendarie. Sigurisht, lundruesit dhe udhtarët përdorin pozicionin e diellit, hënës dhe yjeve për të gjetur rrugën e tyre rreth planetit. Vëzhgimet e hënës i mësonin vëzhguesit se toka ishte rrumbullakët. Njerëzit gjithashtu besonin se toka ishte qendra e të gjithë krijimit. Kur u bashkua me pohimin e filozofit Platon se sfera ishte forma perfekte geometrike, pamja e përqendruar në tokë e universit duke si një përshtatje e natyrshme. Shumë vëzhgues të hershëm në histori besonin se qiejt ishin një tas gjigant që mbulonte tokën. Kjo pikpamje i dha mundësi një ide tjetër të shpjeguar nga astronomi Eudoxus, që njëherët ishte edhe filozof. Aristoteli në shekullin e 4 parës tonë tha se djeli, hëna dhe planetet vareshin në sfera koncentrike që e rrethonin tokën. Megjithse e dobishme për njerëzimin e lashtë që përpiqen të bëjnë kuptimin e një universi të panjohur, ky model nuk u ndihmoi në ndjekjen e duhur të planeteve dhe lëvizjeve të tyre, si hënës apo yjeve, siç shihet nga sipërfaqja e tokës. Megjithatë, me disa përmirësime, ajo mbeti pikpamja mbi zotruese shkencore e universit për 600 vjet të tjera. Në shekullin e 2 para erës sonë,
Ptolomeu, një astronom romak që punonte në Egjipt, shtoi një shpikje kurioze të vetes ndaj modelit geocentrik. Ai tha se planetet u zhvendosën në qarqe të përsosura, të lidhura me sfera të përsosura, që të gjitha rrotulloshin rreth tokës. Ai quajti këto qarqe të vogla epicikleta dhe ato ishin një supozim i rëndësishëm. Ndërsa ishte e gabuar, teoria e tij mundet të paktën të parashikoj rrugët e planetëve mjaft mirë. Pikpamja e Ptolomeut mbeti shpjegimi i preferuar për 14 shekuj të tjera, derisa më pas vjen edhe revolucioni i Kopernikut. Që të gjitha ndryshuan në shekullin 16, kur Nikola Koperniku, një astronom polak i lodhur nga natyra e rëndë dhe i pasaktë modelit polemaik, filloi të punonte në një teori të tillë. Ai mendonte se duhet të kishte një mënyrë më të mirë për të shpjeguar lëvizjet e perceptuara të planetit dhe hënën në qiell. Ai teorizoi se gjelli ishte në qendër të universit dhe se toka dhe planetet e tjera lëviznin rreth tij. Fakti që kjo ide bie në kundërshtim me idenë kishës së shenjt romake, e cila ishte kryesisht e bazuar në përsosjen e teorisë së Ptolomeut, i shkaktoi disa telashe. Kjo sepse sipas pikpamjes së kishës, njerëzimi dhe planeti i saj ishin gjithmonë dhe vetëm për të konsideruar si qendër e të gjitha gjërave. Por Koperniku vazhdoi. Modeli Kopernik i universit ndonse ende i gabuar. Bëri tri gjëra kryesore. Ai shpjegoi progresin dhe mocionet retrograde të planeteve. Ajo e mori tokën nga vendi i saj si qendër e universit dhe ajo zgjeroi madhësinë e universit. Në një model geocentrik, madhësia e universit është e kufizuar në mënyrë që të mund të rrotullohet një herë në 24 orë ose ndryshe yjet do të zhgënjehen për shkak të forcës centrifugale. Ndërsa ishte një hap i madh në drejtimin e duhur, teoritë e Kopernikut ishin shumë të pasakta. Libri i tij për revolucionet e trupave qiellor, i cili u botua ndërsa qëndronte në shtratin e vdekjes, ishte endje një element kyç në fillimin e rilindjes dhe epokës së iluminizmit. Në ato shekuj, natyra shkencore e astronomisë u bë tepër e rëndësishme, së bashku me ndërtimin e teleskopeve për të vëzhguar qiejt. Shkencëtarët kontribuan në ngritjen e astronomisë si një shkencë e specializuar, që ne sot e njohim edhe e mbështetim atë, e që quhet astronomi. Të ndruar shikues, patët mundësi të shikoni një histori të astronomisë, faktikisht një kronik të shkurtër, në mënyrë që ju ta keni pak a shumë një pasqyrë se për çfarë po flasim sot ne këtu. Pra po flasim për astronomi, për universin, për teleskopin Webb, i cili ditëve të fundit na ka sjell disa fotografi shumë të rëndësishme për historinë e universit sigurisht. Dhe natyrisht ne të nderuar shikues, sot në kuadër të emisionit Voyage, siç u kam thënë edhe në hyrjet e emisionit, do të diskutojmë për temën se sa ne, njerëzimi, e njohim universin. Për këtë temë të nderuar shikues, në studio kam ftuar tre mysafir, në studio dhe një e kemi me Skype sigurisht. Është i pari që vjen për diskutuar është profesor doktor Rasim Bejtullahu, fizikant i fizikës teorike, apo jo profesor? Po. Mirë se erdhe në studio, kënaqësi. Gjithashtu kënaqësi është e imja. Me mua në studio të ndëruar shikues është edhe Milaim Rushiti, profesor i astronomisë në gjimnazin e Ferizajt, apo? Po, kuvendero. Mirë se erdhe në studio. Kënaqësi. Me mua në studio është Bujar Mehmeti, student i fizikës në Hungari, në Universitetin Debrecenit. Mirë se erdhe në studio, kënaqësi. Dhe në linjë të drejtë për drejtë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kemi Pranvera Hysenin, kandidate për doktoraturë në fushën e shkencave planetare në Universitetin e Kalifornisë në Santa Cruz
dhe njëherë është themeluese e organizatës së astronomisë në Kosovë, Astronomy Outreach of Kosova. Mirëseherë pranvera. Kënaqësi që të kemi drejt për drejt nga Shtetet Bashkuara. Faleminderit shumë për ftesën. Mos harroj që edhe ju dy jeni pjesë e kësaj organizatës, apo ju jeni kryetari i organizatës tani, kështu që profesor, e pam një kronik për historinë e astronomisë atje, nuk dua të futemi me ju sepse kemi shumë gjëra më të rëndësishme për të diskutuar për këtë temë që kemi sot në kuadër të emisionit Voyage. Por ajo që unë po dua t'ju pyes ju si profesor që jeni marrë një kohë, domethënë të gjatë, edhe me fizikë, po edhe me astronomi, kur njeriu ka filluar, domethënë, të interesohet për universin, ta zbuloj universin, pse gjithmonë universi e ka tërhek njeriu? Universi ka tërhek njeriu sepse ka qenë problem të shpjeguar. Do të thotë gjithmonë ka qenë e mbulume një vellë të misticizmi. Dhe pikërisht natyra pastaj e zënë kërshërin që njëu të interesohet më tepër. Po. Kështu që shumë kombe, shumë komunitete, herët kanë fillu me mendu dhe bile kanë dhonë ide të sakta për qiellin, yjet, planetet e kështu me radhë. Ne si komunitet, si shqiptar kemi qenë vonuar. Dhe meritat nuk është mirë me fort, por meritat që vendoset astronomia në Kosovë janë të mia. Këtë kom vendosur nga viti 1970, kom siguru literaturën. Kemi libër të astronomisë që 45 vite, me një 25 ribotime këtu më radhë. Faktikisht, kanë kontribu në antik, greket e vjetër, mas shumë ti. Pastaj nuk di, nuk kom informata shumë sigurisht e lindja. Edhe në mesjet, pastaj? Pastaj mesjeta i takon arabëve, shtetet muslimane kanë kontribu për astronomi. Thash nuk kemi na shumë kontakt me lindjen, me kinezët ose me japonezët kështu më radhë, që do të thotë se edhe ata kanë pas një astronomi të vetën. Por ne sigurisht edhe Amerika e Jugut ka pas astronomi të vetën, por ne kontaktet kemi pas gjithmonë të vogla me ta. Dhe kësisoj tash për shembull kjo ka arritë në një stad të këndshëm, në një stad që astronomia është këthyjnë artë dhe është knasi për shumë sot për shka imi mbledhë këtu. Për këtë temë që është shumë interesant, ha? Pikër është shumë. Zotë Milajim, e njëta pytje vlenë edhe për ju, dhe më thonë njerëzit edhe universi, pse gjithmona ka bërë për shtypje të dimë që farka atje lartë? Dhe më thonë, kjo qenja jo në vogël, në atë madhështin e pa fund të universit, ne me këtë vogëlësi po pretendojmë të dim që farë ka atje lartë, do më thonë. Po pikrisht ajo që na jem shumë të vegjel, dojmë me ditë për atë madhësin që është në bine, ose rrëthnesh. Na, me atë sot kemi, sot, me gjithë të zbulime që i kemi bo, endë nuk është zbulu as 2 apo 3% e universit. Dhe kureshtja... 2 ose 3% e universit. Kjo është kureshtja për me mëri diqka me ditë halon ma shumë. Na për ditë pëmunohemi, na kur themi, na nuk jemi të folë për Kosovën, për jemi të folë për botën, për njerëzimin, që me mujtë me studiu diqka ma shumë. Sepse e tha dhe profi për në Kosovë, djetë sa kemi zhvillim përshka kushteve që i ka Kosova. Me gjithat, themelet janë nu që shherët. Edhe kjo e ban ato që na sot ku jemi. Edhe gjithmonë ka më kanë edhe ma mirë edhe me shumë e mujtë me studiu. Bujarë? Po, nuk është aspa gabim, do të jetë në që se themi se astronomia është e vjetër, po aqë së është e njerëzimi, sepse njerëzit gjithmonë e kam pas atë vullnetin e dëshiren për mi dhonë përgjigje kurreshtjes tyne për temat caktume. Edhe kjo vet në e me tregu të e ditë se si qënjet vogla, gjithmonë jemi në kërkim të përgjigjeve të universit, në kërkim të zbulimeve të reja, të asaj se a jemi vet, apo pse jemi këto, ose ku jemi. Mirë po, prapë se prapë, njerëzit
si një botë në vete, studio, mundohen prap të studiojnë një botë të jashtme. Si që thanë profesorët, do me thonë, me të vërtet kemi shumë pak zbulime, apse duke që përshohen fotografi të reja, përshohen zbulime të reja, qoftë galaktika, apo sistemi planetarë. Se fundi që i pamë. Po, prap se prap, jemi dikun vetëm në 2%. Për shambull, universi me ndohet dikun tjetë, dikun ofert 13 miliard vite, për dresa kemi pretendime shkencore që shkone 15, në 16 miliard, mirë po prap se prap, jemi ende në fillim. Kjo është teori vetëm, do më thënë. Po. Nuk dihet asgjë që ka ato që ne se shojmë për te, do më thënë. Pranvera, po më dëgjën? Po, për i dëgjë, Shpresoj që i na dëgjuat edhe profesorin edhe kolegët këtu që i kemi në studio për këtë pytjen. Po më intereson edhe mendimi juaj, do më thënë, nga prizmi juaj, njerëzit dhe universi. Pse jemi kaq kurios të dim çfarë ka atje lart? Çfarë na bën për shtypje? Mirë, po për faktin që deri më tash e dim se jemi i vetmi planet i banueshëm që ne e dim këtu në sistemin tonë diellor dhe në galaktikën tonë, është kurrisht e jonë për me ditë se çka ka matutje, se nga çka përbëhet sisteme tjera planetare. A jemi kaq special këtu në univers, apo jemi një planet i zakonshëm që mundet me pas planetit të ngjashme, sikur se ne edhe në galaktika tjera, edhe kishtë në qenë njëna prej zbulimeve më madhështore nëse gjejmë diçka që është ngjashme me ne. Kështu që kjo ka qenë edhe është njëri prej inspirimeve më të mëdhaja që tashmë njerëzimi po mundohet të bëj zbulime për te limiteve të ekzistencës sonë. Po, profesor, a është ndoshta ky edhe një kërkim i njerëzit se duke e zbuluar universin, ato çfarë ka ndodhur me universin, është në kërkim edhe të vetvetes tonë, kush jemi ne? Nga erdhëm këtu dhe pse jemi këtu? A mund tjetë edhe kjo ndoshta ajo që neve na shtyn të zbulojmë universin? Mendimi njerëzor është në evolim. Po. Unë para 50 vitesh kom pas qëndrime tjera në astronomi, tash ka qëndrime tjera. Qëfar qëndrimi ke pasur atër, qëfar kjesë? Për shemë. Po. Para 50 vitesh është mendu që së miritoj studenti, para 50 vitesh është mendu që gjësia është e vjetër 20 miliard vite. Po. Zgjerimi i gjësisë, alamet shkencëtar, alamet truri, është konzumu me ndërtu një njohuri për gjësinë, edhe më duket një prej shkencave më të studiuar është, edhe pse është abstrakte. Dhe sot ka ra ajo, unë nuk pajtona shumë ato 15-16 kur e tha atje 13.7-14 limiti s'ka, sepse ta ndal eksplodimit. Nuk ka gjësia që mund është më kërku ko ma herët. Do thotë... Prapë kemi pretendimet... Jo, s'ka pretendimet. Metet ajo, shiko, momenti fillimit, që unë e insistoj isha edhe pak ma parë. Ne bisedu pra ato që... Pikrish, momentet e fillimit ta determinojnë dhe ku kemi shku. Okay. S'ka ma tepër. Hajde nga shpjegoj, profesor. Që do thotë, sot, konkretisht, për shemull, ajo njuhurit tona kanë evolu, kanë ra në 13.5-13.7 miliard vite, sepse është saksu. Vite largë dritë, do më thonë, prej... Nisoj. Prej neva, po. Vite largë dritë... Shpjegoj për publikun sa ta të bërë ditë për shabo flasin. Ju lutëm, vite largë dritë, edhe vite kohorjen nisoj. Okej. Vite të kohorjen për ne, vite largë dritë e për ketë. Do të thotë, shtrirja universit është prej tokës të ne 13.7 miliard vite dritë larga. Në ndonë prej origjinës. Prej origjinës. Dhe më thonë, edhe objektet matë larkëta që mundet me muafru, vebi nuk ka muafru aty, vebi ka muafru 7 miliard në qëfëse mundet, po dhe më thonë është shumë afri. Kogja afruat, po. Shumë afri ka shku asaj 13.5. Që ku e kemi, profesor? Pikrisht. Larkësin e vebit, prej tokës. Qartë, po gjithësësi, ajo viti i vjetërsis është pikisht aje, koha e fillimit e gjithësis, edhe koha e largimit është njësër. Profesor, a është kjo vetëm një teori, a ka fakte shkencore për këta? Ka fakte shkencore. Cilat janë fakte shkencore? Fakte shkencore janë të fuqishme edhe determinuese. Cilat? Për shemo, shiko, spari, i keni 3 minuta, 3 minuta të qënsishme të krimit e gjithësis. Po?
keni 5 miliardit, ju keni tabelën që e prunë. Po, që ne do t'ju ilustrojmë tash. Qartë. Keni për shembull miliard pjesë, përmenda 5 herë, pjesë të sekondit, kur ka fillu me ndodhë epoka. Do të thotë, sekondi i parë i krimit të gjithësisë ka lënë për 4-5 epoka. Sekondi i parë i gjithësisë. Dhe ma në fund, në minutën e tretë krijohen të gjitha ato grimcat elementare dhe krejtë stabilizohet. Ja. Tash ka pengesa tjera për shka ka marrë në këtu në studio, me të rgo cilat janë pengesat në gjithësi. Po, deshta me thonë, problemi që ndronë, që menja e njerut ka evolu sepse faktikisht janë bo studimet vardushme, i dhonë mjetët të mëdha dhe është kristalizu shumë shka në qeshtën e gjithësisë. Mund të shtoj, këtu kanë ndimu tash edhe fluturakët, edhe ky teleskop do t'i ndimon njerëzimit, sepse ka disa pengesa tash në gjithësi. Cilat janë pengesat? E, s'mund të dhe tash më duhet ko pak ma te për mi. Po me shpjeguani, jo kemi ko, ne pas ta du të thejmë këto. Më duhet ko për mi shpjegu ato pengesa, sepse ka të ngjarë që vebi ka mundësi ato pengesa me i zgjidh. Në qëfar kuptimi me i zgjidh? E, po shiko tash. Po ta të rëgoj një përcëllet, kërë kanë pyta një shtajni, në qofse, apet ke më këthy të Einsteini? Pa tjetër. Të Einsteini ka më këthy gjithësi, apet, përsëri. Do më thonë, përsëri. Gjithë shka që si lë shkëm prap të Einsteini? Përsëri të Einsteini. Pse? E, po pse? Njëherë lindaj. Urdo? Njëherë lindaj. E kanë pyta të Einsteini, në qofse gjithësia nuk i të regon vetit e asaj që ti e propozon me matematik, shka ki me bo? Ko me thonë, a shka qeni besushëm vetë, ndroni gjithësin. Jo ekuacionet të shumë. Pra ndaj, shiko, ka probleme. Që aj ka dashur të thot që unë kam të drejtë, dhe i disë që unë kam të drejtë, apo? Kresht, aj ka qeni ka pas besim vete. Që do të thot edhe sa vite mbrapa, akoma qëndojnë teorit e ti, përse? Kemë më këthy, jo kemë më këthy për sëritash, sepse nese mund të kemi këpër me bisedon. Po dëshironi të thoni që gjithë kjo zbulim teknologjik do t'i vërtetoj ato që ka thonë Einsteini? Ju më vetë më pytët, pytja që më bot ishte, a ka fakte që të rgonë për shto që i fjolla? Po, sepse në momentin kur nuk e kom tabelin këtu, në momentin kur eksplodon ajo para materje, ka pas rëzatim, s'ka materje farë, s'dita, shka është ajo? Materje nuk është rëzatim, orë dishka që po do me eksplodu. Malësiti ka pas të sistemi djelorë. Sistemi djelorë ka 40 njësi astronomike. Njësi astronomike është gjarësia topë djelë 150 milion kilometra. 40 në 150 milion kilometra ka qenë për masa e kësaj para materës, kur ka eksplodu. Dhe pas taj, faktin jam ka përvoj me eskipë. Po, është shumë rëndësia të mërë. Faktin. Sepse mund të jetë dhe teori. Qartë, po shiko. Kokat më të menjshme kanë kontribu këtu. Njështë me një intelekt të veçantë të mënduarit. Nga jo, keni rrëth 10 në fuqin nduket 20 e sa, 90 atmosferë, dishat më thonë 10, 20 fuqin atje, temperatura e asaj para materje. Dhe ajo nga koha kur ka eksplodu, fillon e ftofët. Dhe e kanë matë, me matematikë, e kanë pa që në ditë të sotit aja ka ra gjithësi o ftofë dhe ka ra sepse krahas ftofjes e për cilë rëzatimi. Rëzatimi e për cilë. Dhe më thonë e len faktin mrapa, një rëzatimi relikt, e thot, i mbetjes. Ka ra të ftofë. Dy radioastronomë kanë qenë. Në Bell Company, 64. Ka shushrim qëllë në gjitha onët. Kanë pas për detyrë me studiu pengesat në telefoni. Dhe kërë i kanë studiu, e kanë maru një antenë që quëtë antena me brinë. Antena me brinë. E kanë rëtullu në gjitha pjesë të qëllit, pa edhe këtë menqëm.
dhe kanë ardhur në përfundim që këtë qiellin ka do ta rrotullosh antenën e ka po të njëjtën pengesë. Po nuk e kanë ditë, nuk e kanë ditë që 15 vjet përpara njerëz e kanë analizuar Gamovi me ekipin e vet, Gjergj Gamovi, dhe kanë po që gjithësia në ditë dhe sodit rrezaton gjithë on në gjithë pjesën e vet në që i përgjigjet temperaturës 2.7 Kelvin. Mhm. Ata pikërisht e kanë gjetë ato. Okej. Po se kanë ditë çka kanë gjetë. Okej. Edhe të njëjtin vitin që mua janë vlerësuar me çmimin Nobel. Do të thotë këto janë faktet. Jo, jo, do të thotë ai rrezatim kur gjithësia ka eksploduar. Po, po, po. Origjina e para me të tjerë. Edhe ka rrotë poshtë. Ato duke ftov. Definitivisht e kanë zbuluar rastësisht këta, duke kanë. Do kjo është ai fakti që tregon që ka ekzistuar, ka ndodhur ai shpërthimi apo jo? Pikërisht. Po ka edhe fakte tjera. Po. Tjera japim rënë edhe të tjerëve. Nejm? Po më intereson këndvështrimi i një profesori të astronomisë për këto që po thot profesori, domethënë. Faktet e shpërthimit të madh. Po praktikisht nëse diçka është në zgjerë më sipër. Mm -hmm. Aja dikur ka qenë e ngulfatur ose e bane ma e vogël, se qysh jemi tu prap na lindmi si fëmi, kryohmi, rritmi, zhvillohmi, plakmi edhe në fond vdesim. Njëjtë është edhe qështja e gjësis. Nëse sot është në qëtë madhësi që është, e që është në zërë me sipër, atëherë të këthihmi një ditë mrapa, që ka me ndodhë? Ka me konë pak ma e vogël. Mm -hmm. E një ditë ma mrapa, e ma mrapa, e ma mrapa, edhe vim drejtë. Edhe kjo është, ashtu, ka shpërthyrë? Njëjtë, ka shpërthyrë dhe është tu zëru. Dëmonë, vetë Einsteini e thotë se gabimi e maj madhë dhe të ishte ka qenë, kur unë këmë thonë që universi është statik, kur ajo është veç në zgjerim me sipër. Dëmonë, përderi sa është në zgjerim me sipër, fakti kryesor na këthen mbrapa që ajo dikur ka qenë një diçka shumë e vogël, edhe ose një heq që është kriju të na. Më kujtohet një diskutime kemi pas me profesorin Arsim gjatë studimeve pikrisht për të njëjtin sen. Gjë që une, jo vetëm edhe shkencarisht, po edhe fetarisht, edhe qysh dushe argumentojmë këtë, se nëse diçka është në zgjerim është edhe ma herët ka qenë e vogël edhe është rritë. Dhe kjo na qënë drejtë e përfundimi se universi ka qenë një pikë që tha të përmasave të sistemi tonë djelorë, kur sot ajo është gjithë kjo univers që është 13 miliard vjetë i duhet dritës me uthu për me mëri drejtë në skojët e universit. Që do më thonë është mendja njerëzit është vështirë me akseptu një gjatë. Me akseptu ajo qëfarë sa është një madhë, më thonë, universi. Kujarë? Po, kur e thash më herët se njeri është vetë një botë në vetë, edhe mundohet me studiu botën jashtë, është vetë ajo ndërlidhja që e përmendja profesori, dhe me thonë se me të vërtet e shohim se kemi një ndërlidhje ku fillojmë prej lindjes, prej zhvillimit, zgjerimit njët, e në fund përfundojmë me vdekjen. Me një farë mënyre, teoria që kemi, dhe me thonë, dhe që ka shohim për universit, që shu përmend, e kemi zgjerimin e ti, që ka fillu prej diçka e shumë të vogël me një farë mënyre. Mirë po, që shu përmendi dhe profesori Rasim Bejtulla, dhe me thonë, në shkend zakonisht, kemi ndrimet mendimeve, themi, sidomos prej kohës më të vjetër deri tash, kur me zhvillimin e teknologjisë dhe me inovacionin e ri që vjen, jepet mundësia shkencëtarve që me pa më shumë në atë që e kam pa më heret. Për shembull, unë kam pas rastin me lexu një ditë po lexoja një publikim shkencor, derivon është menduar, është pranuar që Toka dhe planetet e tjera rrotullohen rreth diellit, edhe është pranuar që dielli rrotullohet rreth vetës, mirë po është menduar që dielli qëndron statik. Në atë mënyrë bën këtë rrotullim, mirë po qëndron në një vend ku është në galaktik, ku jemi domethënë në rrugën e qumshtit. Mirë po më pas shohim që në fakt edhe vetë dielli së bashku me të gjitha planetet udhëton domethënë rreth galaksisë ku ne gjendemi. Domethënë edhe dielli me komplet këto domethënë udhëton bashkë me Dhe në ka një levizje. Për shambu, dikun para, në që se nuk a bo me numra, dikun para 200... Kushe thot këto? Kushe ka... Jënë... Kushe studim në shkëtë? Po, jënë punime shkëtë. Kushe ka zbuluar këto? Nëse nuk a bo, më është publikim shkencor Amerikan. Mune për herë parë për digje për këto, nuk e... Ndo shta mundet me përmendë dhe profesori ma mirë, se po besoj që ka pas nashta kontakt direkt me këtë qështje. A ke lexu për këta, profesor? Shqo, kjo është pjesë e gjdo fotografie. Galaktika jonë,
është galaktik spiralore. Okej. Okay. Galaktik normale. Që është natyrshëm që lëvizet atje, po. Edhe ajo rrotullohet. Po. Na jemi në cepin e një krokut. Po. Dhe kemi 32.000 vite dritë prej qendrës së galaktikës. Mm-hmm. Dhe më thonë, drita edhe bili tash po zbulohet që kemi një vrim të zezë mrena atje, një në qendër galaktikës. Po e maherët kanë zbuluar vrimën e zezë? Jo, tash po më maherët këtë periudhë... Po shiko. Jo, deshta më thonë, jo maherët shumë dekada, por tash po më nejë. Jo, e në fond fotografia e vrimën e zezë. Vrimën e zezë që u formë atë. Vrimën e zezë është këtu dhe do të thotë, sepse shiko, gjithë shka lypet shkaktari. Mm-hmm. Njëherë vrojtohet, po mandesh, kush o ka e bën këtë? Po, bujarit nuk e tha këtë, po këta e spjegoj, po, shiko, sistemi diellor, levizë si kompaktësi, ka lyra. Okej. Pra ndaj, shiko, krejt me familjen e vetë, aty ku jemi na si vjetë, nuk jemi vitin tjetër, qjellë. Do thonë, levizim diku tjetër, në për po, univers, a? Shiko, toka merë pjesë në 12 levizje. Aha. 12 levizje merë pjesë toka. Pra ndaj, krejt, sistemi djelor të arbartët mjë translatore. Uh-huh. Dhe shkon ka lyra atje, dhe merë pjesë natyrisht me krejt sistemi në vetë djelor. Por një kosisht rotulohet. Uh-huh. Pastaj, kur o fjallat të zëjmi gjësis që këta zëtërit e përmanën bukër, pikrisht tash kanë ka pengesa në problemin e zërimit të gjithësisë. Ky zërim që e merrem tash si triviale kështu është pranuar, tash ka pengesa për cilat dëshiroj për me fol, edhe dëshiroj që tregohet për auditorin ton, ku janë ato pengesa? Po. Ku janë ato pengesa? Pas pak du të lidhemi, profesor, po të mbaj mend, do të flasim për këto pengesat e zhërimit të universit, apo? Pikisht. Pse du të mos ta lëmë anash edhe pranverën e kemi. Pranvera, po na dëgjon? Po, po. Shpresoj që i dëgjove gjitha këto mendime këtu në studio. Po më intereson kënd vështrimi yt për gjitha këto që tha, për universin, për domethënë a mendoni se edhe ju të njëjtë sikur se profesori dhe këta të tjerët, sa i përket universit dhe zgjerimit të tij? Profesori dhe të gjithë të tjerë në studia përmendën shumë mirë faktet për zgjerimin e universit, ndërka që unë vetëm dua të përmenda dhe të shtoj po ashtu rëndësinë e pajisjeve që në ndihmojnë kuptimin e këtij zgjerimi, po mos të kishim do të radioteleskop, jo vetëm pajisjet optike në valet e dukshme që janë teleskop të zakonshëm, atërës kishim pas mundësin me i ditë shumë nga këto fakte, është po ashtu spektroskopia që në ndihmon jashtëzakonisht shumë në kuptimin e zgjerimit të universit, është efekti Doppler që Edwin Hubble për herë të parë ka shfrytzuar do të thotë për me pa që duke i vrojtur disa prej galaktikave e ka vrejtë që ky efekt shpesh herë jep do të ngjyra të ndryshme edhe ngjyra do të në spektroskopi se cila na jep një këndvështrim tjetër. Për shembull, nëse një galaktik është duke dhënë një ngjyrë të kuqe ose është një ngjyrë të kaltër, atëherë me një fjalë tregon se a është duke ardhur në drejtimin tonë, mirë po a është duke shku, duke u largu nga ne. Kryqë në këtë mënyrë, duke vrejtuar një numër të madh galaktikash, e kemi pa që me të vërtet universi është në zgjerim e sipër. Edhe po është duke dhe galaktika që duke ardhur në drejtimin tonë, si që është rasti me galaktikën Andromedës, që tashmë është rreth 2 milion vite dritë larg. Mirë po, një të ardhmet largët, dhe mendohet që të bashkohet me galaktikën tonë. Kryqëtojmë gjitha fakte që neve në ndihmojnë me kuptu këtë proces, edhe që me ditë për zgjerimet edhe moshës të universit. Do t'i pyes edhe këta mysafir të tjerë, po dhe ju p'i pyes. Çfarë do të ndodhë kur ajo galaktikë do të bashkohet me galaktikën tonë? Asgjë s'ka të ndodhë. Sepse asgjë nuk ka më ndohë, sepse keni raste me shumë, kur galaktika hynë galaktike edhe kalon për zëri. Nuk ndodhë asgjë? Kur gjë, i qasë asgjë, materë është krejtë e rallë. Aha, okej. Po, pranvera? Po, është
Dua të shtoj që edhe pse galaktika kështu duket që është mjaft kompakte, largësia në mes të yjeve dhe të objekteve brenda galaktikës është jashtëzakonisht e madhe, kështu që ka modele të ndryshme që janë formuar nga shkencëtarë ndryshëm, sepse asnjëherë nuk e kemi pas këtë eksperiencë në galaktikën tonë, mirë po duke studiu galaktika tjera që janë bashku tashmë mes vete, atëherë nëse këto dy galaktika mundën u bashku, bërthamat e galaktikave që janë vrimat e zeza mundën më bashku pas një kohë për shkak gravitetit lartë, mirë po objektet që përbëjnë galaktikën, si që janë yjet, atëherë është po thuaj se pa mundur që me undesh me zvete për shkak të distancave që të mdoja që i kanë mes tyre. Okej. Okay. Deshta... Ashtu është ti... Profesor, deshta mundër lidha, po? Jo, jo. Apo sakt, po e vërteton ato që po jo, e thot? Jo, sakt, mirë sfigoj sakt, sepse kemi raste. Ka fotografi mjaft pranë verë, kur galaktika ka hynë galaktikën tjetër, përse po. Jënë nda ato, sepse materë është mrena galaktika është e rallë. Andromeda është ka vjenë ka ne. Mi po ka dhe, ka dhe problemet e tjera, sepse shiko, galaktika jonë është ka komunikon me ata gjyqet e vetë atje. Do thotë materia prej galaktikës tonë ka kalon në njënin prej aty në gjyqve, të gjyqe galaktikët. Do thotë të rrënët Magellanit. Se galaktika ka... A nuk kam gju për këtë faktin që po, materia jonë... Po, është ka komunikon materia, materia ka rrimon, ka gjyqet e... Se... Tash keni galaktikat gjuqe që janë satelitë të galaktikave të mëdha. Edhe është ka komunikon, dhe thotë për galaktikës tonë është ka rrimon materia, ka një galaktikë gjuqe. Kështu që nuk ndodhen shumë tragedi atje në qofë se galaktika hynë në galaktikën tjetër. Profesor, teleskopi VEP, tash du ndalimi dhe diskutem për VEP-in dhe për gjithësi naturisht. Teleskopi VEP, qëfar i ka sjell njerëzimit? Shkencës, qoftë fizikës, qoftë astronomisë, a jemi, a mendoni që jemi më afër njohjes e universit? Sigurisht që jemi. Sigurisht që jemi, sepse thash, ka disa pengesa thash në kozmologji. Veçanërisht kur është fjala për zërimin e gjithësisë. Okay. Dhe nga tërë materia që ka gjithësia, 5% është ajo që duket. 27% e materjes është materje e errët. E errët? Errët. Për cilën unë kom marrë sot për me folë okay, për te. Po. Qa është materja e errët? E, tash e ndëgjojmë. Materja e errët. Dhe... A pas... ma na e shpjego qartë, në mënyrë sa ma të thjeshtë për publikun e gjërë? Qartë, pikërisht. Se ta kuptojmë të gjithë? Gjithë kanë mi kuptu. Po. Kjo është më rëndësi. Gjithë kanë mi kuptu. Do të thotë që atë gjambo gjetë që o ka fletur nati, unë do të atërë i kretë në tokë. Okay. Edhe ka më përtoksu gjambojgjit. Po. Do të të përndërysh atër s'ka nuk marrë me spjegu shkencë, po që ta kuptojnë. Jo, ju shpjegoni shkencë, po mënyrë sa ma thjesht për ne. Jo, kjo është shkencë simplifikune. Po, se këta djenë mund të kuptojnë, po ne që s'merën me fizikë nuk mund të kuptojnë. Jo, lutëm, kjo është simplifikim i shkencës, nuk o shkencë e pasë. Në regu. Edhe pas taj, 68% i takon energjisë e erët. Edhe kjo nuk shihet. Tash. Gjësia e pam që po zgjerohet, po. E pranum, ashtu e pranum që gjësia është duke u zgjeru. Nuk e trajtum fatin e gjësis në 3 minutat e para, dhe sa u kryun grimcat. Po. 3 minuta... E përmendet jetë. Po, por ka fillu të zgjerohet. Ekziston një shiko, ekziston një stad nga 10-36 dhe në 10-35 sekunda, dishka dhe më thonë. Miliard pjesë e sekundit, kur gjësia pëson një inflacion. Edhe gjësia zgjerohet një rapide, gati në mënyrë eksponenciale. Në qatë... 3 minutë që po përmendim. Jo, jo, në fraksion të miliardit sekundit. Qatë që zgjeru shpejt. Qatë shpejt. Shpejt. Prandaj ka marrë këtë gjendje. Mirë po tash, gjësia, në qofë se ju si një ka kuptoni, të regomni, do më thonë, ju e një për mu barometri. Po, që... të regomni, une nuk merë me fizikë. Jo, jo, fizik. Do më thonë ju, në qofë se ju nuk e kuptoni, atër unë do të këthejmë edhe ma poshtë. E tash,
gjësia është duke u zgjeru. Po, e kuptu. Por, ndëgjo. E përmendem që gjësia përbëhet për galaktikave. Galaktikat janë asociacionet e yjeve të cilët kanë 100, 200, 300 miliard yje. Po. Ato rotullohen, e përmendi... Bujari. Bujari, përmendi mrekulli, do të thotë galaktikat rotullohen. Galaktikat marrin pjesë në zgjerim. Po. Në qëtë kohën... Do të thotë, se cila galaktik është në zgjerim? Zgjerim. Dhe ato rrotullohen në gjithësi, apo? Galaktikat, shiko, se kërinë disa levizje. Po, dhe po, në rejë, dhe që të shërën. E tash është në pytje kjo. Në qofë se galaktikat jënë ka zgjerohen, ju do të kuptoni letë, i bëni dy njolla me ngjyrë në tullumbec, e fryni, duke e fryni ato, e shenë një qysh ato pikat për largohen. Do të qatë kuptim, do të kuptojmë tash në zgjerimin e gjithësis. Mirë po. Gravitacioni komunikon me masën, masa kryon gravitacionin. Tash, gravitacioni që ka gjithësia nuk garanton stabilitet të ati zgjerimi. Nuk garanton. Pse s'garanton, profesor? Pse është nuk garanton, sepse nuk është në funksion të asaj mase graviteti, po mungon graviteti. Për me qenë stabil, në të kundërten, me që po mungon graviteti, atëherë gjësia stabile, do të galaktikat nuk po shemër, nuk po lëvizin kush ka këtë donë. Është një farë rendi atje, do më dhëna? E, po, ka një farë rendi. E qatë rendin ka shemanë, profesor? E, po, tash, shiko. Po, flasim s'ki shkencëri, se me pysë fetarët, është zote, përëndia. Qartë. Po tash, materja, masa që egziston, e krejtë që asaj gjësie, këtë asaj gjësie atje, nuk e garanton ke stabilitet. A stabilitet e egziston, nuk e garanton e. Që do thot tash... Do thot, nuk e garanton, por egziston. Po... E kjo që do më thonë, profesor? E po tash, po pikrejt tash, tash vjen hipoteza. Dhe ta kupton ju, dhe me knashtë, dhe më thonë, në kupton gjithë. Jo, dhe tash jam pe kuptoj. Pikrisht. Po s'pe kuptoj, gravitetis po e siguron, po kjo po... Prit. Po egziston. Dhe ta spigoj. Tash, supozohet që egziston materia e erë. E erë. Dhe më thonë, tash dalin të materia e erë. Pikrisht. Dhe shikoj, nuk o hi nga... E qka është materia e erë? Prit tash i erë. Oshtë hi supozimi, dhe më thonë, duhet të gjithës shkaku. Ati është sa ka punon, kurse gravitacioni nuk mund të asigurën qatë efekt. Pra ndaj duhet të supozohet taj 27% që të është, prit se egziston materia e erët. Kjo materia e erët komunikon me gravitacionin. Indimon gravitacionit? Pikrisht, indimon gravitacionit dhe kjo materia e erët o ka e akryon tash, e ka kuptimin, shiko, e ka kuptimin që për akryon stabilitetin e gjithësis. Që kjo materia e erët. Tash. I jepen vetit e kësaj. Do të thotë materia e erët është shumë e rëndësishme në gjithësi. Pikrisht, pikrisht. Pra ndaj, shikon 27%, në thash 5% kemi materia të ndryshme, 27% kemi materia të erët. E tash, kjo asigurën gravitacionin. Mirë po tash, kjo materia komunikon me gravitacionin, për nuk komunikon me fortën elektromagnetike. Shka do me thonë? Kjo materia nuk thith fotone, nuk emiton fotone, nuk reflekton fotone, nuk bashkëvepron me dritën. Edhe unë e kom pru një foto aty, po tash... Ka materjet ertë në gjithësi, po ajo materje ertë nuk o kjo materje ertë që po flasonë. Ajo është materje pluhur kozmik. Pluhur i kozmik e thithë dritën. Pra ndër e kia të kokën e kalit e kështu do në rjanë. E, deshta me thonë. Materja e erët e sigur, është një farë zamke, e di shka zamke. Jo, unë nuk e di. Në gjithë. A. Në gjithë. E ka rolin e në gjithësit. E që shë e farë një? Zamke. Zamke? Po. Okej. A i kemi thonë zamke. Po. Qysh? Në gjithë. Po dhe po. A, okej, në gjithë, okej. Në gjithë. Dhe me thonë... Jo, me ndoha mos është në një term, në fizikë se... Jo, në gjithë, zamke. E është si ku në gjithë, do me thona? Po, në mes të galaktikave, do tëtë. Materja erët e lunë rolin me që komunikon me gravitacion, po e ashton gravitacionin edhe po e rritë stabilitetin, do me thonë tip qemente, në regullë, po. Në stabilitetin e galaktikave. Tullat edhe në mes... Qartë, pikrështë. Shume e qartë. Qyshë?
Prandaj kjo është arsyeja. Vetëm ti tham regjist përgatiti pak kamera se do të zgjohemi pak këtu në tek monitori me profesorin e astronomisë për të na shpjeguar këto fotografitë. Pikërisht. Çfarë konkretisht ka parë Vebi? Po profesor, vazhdoje. Kjo materie e errët tash se shiko, ne nuk guxojmë me prejudikuar çka bën Vebi, çka bën Vebi. Ka mundësi më dhon përgjigje sepse materia e errët po nuk është identifikuar. Menohet në të ashtu quajtur gjyqet e kafta. Okej. Okay. Gjyqet e kafta janë edhe këto planete të cilat nuk i përkasin yllit, po janë të lira në udhtim. Gjyqet e kafta janë një lloj i yjeve të cilët janë më të mëdha se planetet e mëdha, sikur Jupiteri, më të mëdha janë, po janë më të vegjël se yjet më të vegjël. Okej. Okay. Që do thotë e ata paraqesin me çfarë materie e kaft, pra që ata yjet e kaft, gjyqet e kafta paraqesin materën e errët. Po. Prandaj materia e errët e sheh sa është më rëndësi? Po, shumë e rëndësishme, vendimtare në funksionimin e universit. A e sheh? Sa unë po e kuptoj, jo, a? Po pikërisht është ajo. Se unë kur ne kur biseduam në fillim tash shikon kom ardhur për materën e errët. Kom ardhur për energjinë e errët tash. Energjinë, po. Se shiko, energjia e errët mbulon 67% të gjithësisë. E tash kemë pa pse supozohet energjia. Okej. Okay. Problemi kishte më qenë nëse Vebi tash na jep sa do ku do ndonjë lëkundin mes të galaktikave atje diçka ndonjë. Na zbulon diçka. Po pikërisht se ata janë, shiko, ka edhe një ndjen të konfidencialitetit, dhe një mshetësi. Ata nuk e tregojnë krejtë çka kanë me punu Vebi. Se ruajnë gjithë për veti. Ata konstruktorë, se kjo është koproduksion i NASA-s, ESA-s dhe i Kanadës. Po, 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 në tri shteteve. Tri Kanadë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Evropa. Po, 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 ESA është Evropa. Po, Evropa, po, ESA. ESA është Evropa. Po. Faktikisht si është NASA këta janë ESA? Po. ESA është në Francë, me Céline France është. A këta më duket në Guinë diçka e lexova diku? Jo, ku i lansojnë. Ku i lansojnë për Guinës Francës atë. Qartë, qartë, ku i lansojnë fluturakën. Ku kanë lansu? Lansimi fluturakës ka ndodhur pe aty. Po, po. Të lutëm regjia me qit fotografite të cilat na i ka sjell Web edhe profesora, mund të zhomi pak ti diskutojmë, qose janë të gatshme edhe... Hajde, mirajim. Edhe të lutem dërgom çit mi fotografitë po mirë. A mundet Luro me mi ndal stop kur të kemi mundësi? Me ndal këtë fotografi stop, domethënë diku. Bravo. Atëherë, e kemi një fotografi që na ka sjell Web. Për shembull, un peshon një qiell me yje këtu, po nuk po kuptojmë çfarë është kjo. Këto janë gazrat për shpërthimeve që kanë ndodhur, që janë më afër. Ndërsa këto pjesë e yjeve që pak më herët profi okay. e shpjegoi tha janë zgjerim edhe nuk kanë me ardhë galaktika me galaktik, por nuk kanë me undesh. Që kjo fotografi, që po e paraqesim dy yje, neve po na do kjo ose, qka, ose yl, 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 është ai. Yje domethënë. Këto janë okay. yje. Po. Çto dritat e kaltë yje, kanë barba. Po. E këto e galaktikat? Galaktikat janë në foton tjetër. Foton tjetër, okay. Këto nuk janë çish kaq afër sa na po i shohim. Këto janë me miliona vite dritë larg. Larg, shumë larg domethënë. Ylli më i afërt me yllin ton është 4 vite dritë larg. Ma i oferti. 4 vite lirë. 4 vite dritë. Që do të thotë dritë si duhet 4 vjetë me shpejtësi 300 km në sekundë me uthu për me mri deri të këtë nga. Të vend, po, ose po, po. Anasjel, të asprej në po. Atje. Kështu që është hapsirë te për e madhën mes aty në dyve. Okay. Aty mundet me hi edhe një ëllë tjetër edhe okay. mus me umorë vesh që ka okay. posë diçka. Po. A është i kjartë. A dhe shkojmë në fotografin tjetër, Lura, vazhdoj e të lutëm. Po, po që vëllë të Mund të po, mund të shosh edhe ti. Lirisht, hajde, hajde bujar. Na shpjegoj edhe ti pak. Pikërisht. Dil këtu. Qose mundemi me u kthyte fotografia pak më. Lura, a më qëndru ky këtu apo më dal andaj? Na tregon aspektin që mos të mirësh. Super. Tash, çfarë është kjo? Na shpjegoni bujar. Themi pak të mund pak më herët mamë. Okej. Okay. Kthev edhe një herë brapa, brapa, ose ke mundsi Lura sepse pi konvenon në bujarit. Bravo, shumë mirë. Për ndryshe kjo është... Mundës me na shpiku, po. Me shku afer aty, sepse është shumë rëndësi me na tregu për çka po fletë. Po. Pak më herët e kemi pas pararës si teleskopit Web, ka qenë teleskopi Hubble. Hubble ka qenë. E kemi pas një fotografi, kjo është mjegullnoja apo Nebula Carina, që... E ke fjallën për po, këtë në gjyrën kafe që po, është po, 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 kjo pjesë po? Këto, është një pjesë e sojna. Po? Nuk është tërsisht, okay. është një pjesë e sojna.
edhe është bërë fotografinë prej Hubble, për shembull shumicën sopas të shohim yjet në këtë pjesë, është e pamundur me i pa me Hubble. Jam po me fotografitë e reja, domethënë me këtë fotografi për shembull kemi pa që kemi shumë më shumë yje se sa që jam pa me Hubble për shembull. Po, domethënë për krahasim. Po, për krahasim. O ka thot. Po, e kuptoj që Hubble s'ka pa çfarëshe vet në këtë kuptim. Po, e dim se për shembull qëllimi Hubble ka qenë më shumë sistemi planetar, ndërsa qëllimi i Webb është shkuarja në thellësi. Domethënë vet fotografia e parë që na u publiku ka qenë domethënë Deep Field of Webb, domethënë që vet prezantimi prej presidentit Biden e tregoi edhe vlerësimin edhe rëndësinë gjeopolitike përveç asaj shkencore që e ka. Po. Shkojmë në fotografia tjetër tash. Në rregull. Tash, stop këtu, të lutem Lura, nëse ke mundësi. Tash prapë kemi këtë gazë, çfarë ishte kjo, domethënë? Ato që ishte pak më herë në fotografinë tjetër? Po, vazhdo profesor. Pak më herë pranvera, nëse zgaboj efektin Doppler. Doppler, po. Po. Pikrisht që kod bajmë me këtë fotografi, edhe pse ai e përmendi në raportin e distancave të galaktikave, mirë po unë po e përmendi në raportin e gazit që tash të ashtu. Kjo është një shpërthim, një paradiell që ka qenë më herët në X hapësirën e universit. Tashti, kjo pjesa këtu është ajo pjesa e ngrohtë e çati yli shpërthimit që ka ndodhur, ndërsa këtu më mbrapa që janë më larg, janë pjesët më të ftofta të atij ylli që janë domthonjë që janë shkuar disa më larg. Shpërthimi ka ndodhur, pjesa po, pjesa e shpërthimit që është ftoft tash faktikisht. Po, gozat e ftofta rrin krejt larg. Do thotë shpërthimi ndonjë ylli, a? Po, shpërthimi ndonjë ylli që ka qenë më larg. Kjo është bërthama ku fillon të kolapsoj të ngjishet, të krijohet një supernova ose një yll super i ri, apo edhe i ri në varësisht për masës që ka qenë më herët para se me ai me eksplodim. Mirë po, ky duhet me qenë yll super i ri vet. Ky ky shpërthim, ai ka më kryen gjyqjaj. Unë e generalizova në përgjithësi yjet. Mund të zgjosh edhe ti? Jo, jo. Jo, mirë, spriton. Jo, kretë në regullë, po mirë ka shpjegon, po shiko, kjo fati sepse dielli është gjenerat e dytë e yllit. Po. Nuk ka baba. Djalli. Djalli është, a? Do të thonë për çfarë? Ka ndodhur një shpërthim? Jo, ka ndodhur një shpërthim? Pastaj kalin djalli, a? Jetojnë sa jetojnë, plakën, vdesin, eksplodojnë. Po. Edhe kthehen në super gigant për shembull, para se me fati dielli ka më kthyer në super gigant. Edhe ka më ardhmë përbi tokën edhe kretë kjo për 5 miliardë vjet tashmë. Po. Edhe mandej ka më eksploduar. Dhe nga ajo materë më ndaj ka më kryu se nuk ka materë që shtohet në qilë. Okej. Okay. Ajo vetëm ka më transformu kështë e tjetër. Pajto është me këtë. Po, pra ndaj, kjo është një eksplodim i yllit. Mm-hmm. Ka eksplodu ylli, ndërko ka linë ylli i ri, apo? Jo, o ka vdes. A po vdes? Shiko, aja ka hub pjesën bili 10-15% të materë se ka hub. Okej, okej. Okay. Që kjo është 10-15%. Aj ylli atje që është në mes atje? Ashtë një yll tjetër, dishka? Që ka më kryu këto? Çdo unë po të mlidh, masi që ai veç ka eksploduar. E di pse? Te jemi të qartë. Ka shpërthyer një yll, po. Tash ky yll këtu që është. Ka më ngjesh me u kriju një supernova ose një yll i ri. Po do një yll i ri, domethënë. Po, zakonisht kthehet. Tash këtu ka ndodhur edhe me diellin, profesor? Ka shpërthyer një yll i madh dhe ka lind dielli pas kësaj. Jo, jo. A se thati baba pasaj i djalit? Jo, ka ngatron. Nga që ky material o kriju dielli. Dielli, aha. Jo, nga ky. Nga ky material. Jo, nga ky material. Do të thonë nga materiali ndërjor. Ai fati i tij nuk dihet ku është ai. Në rregull. Se si ka interesuar kriju. Apo jar? Në rregull. Çish? Është vërtet. Do të thonë, ç'kjo është materiali që o kriju tash dielli. Okej, e kam tash qartë. E do thotë, sepse tash veprojnë rrezatimet e do të thotë ndonjë gravitacion lokal kështu më radh. Edhe pastaj fillon grumbullimi. Këto janë teoritë bashkohore të krijimit, jo ato teoritë katastrofike. Po. Edhe pastaj me teoritë bashkohore kjo shpjegohet shumë lehtë. Po në rregull, shkojmë me fotografinë tjetër. Shkojmë Lura, mund ta lëshoni nëse ke mundësi. Edhe kur të kesh mundësi e ndalon pastaj kut. Po, ndale këtu të lutem. Tash, çfarë kemi këtu bujar? Këtu kemi... Na shpjego, afrohet dhe na shpjego të lutë. Po, këto pjesa jënë dhe me thonë galaktikat. Ha, okay. Që është njëra për fotografie më të pasër, ta kësha mund me thonë. Dhe shumë e rëndësishme për ta diskutuar. Po, është qështja se më herët për shumë është përmend që ne gjithë kemi mendu që tashti dy gjëra ku kapën me njëra tjetër, sigurisht ka mendohet dhe me thoni katastrofë. Na i po dhe si unë e mendova ashtu, po profesor thasë do dhe zha. Po, është e vërtet, sepse vetëm distanca në dërmjet tokës dhe djelit për shembull është një njësi astronomike, 150 milion kilometra. Po. Edhe që ka përzihet zakonisht, që ka si keq kuptim,
është goditje që ndodhin mes yjeve për shembull. Shpesh njerëzit mendojnë që në fakt ato janë goditje ndërmjet domethënë galaktikave, por në fakt ato nuk janë ndërlidhje galaktikave, sepse galaktikat siç qyshe përmendi edhe profesori edhe pranvera, i momentin që hyn me njëra tjetrën, domethënë e kanë këtë aftësi dhe kemi shumë fotografi që mundi me pa që ka ndodhur kjo gjë, që nuk ka pasur domethënë një asnjë katastrofe që pritet në momentin që ato kanë me kalu për shkak me njëra tjetrën. Po, tash domethënë kjo është një galaktik, kjo një galaktik tjetër, sa unë e kuptoj, edhe kjo është një galaktik tjetër. Edhe kjo, edhe kjo. Edhe këtu janë galaktika tjetër. Edhe këtu të vogla, domthon, janë galaktika që veç pak sa për shembull mund të jetë largësia prej një galaktike në galaktikën tjetër. Po korab. Po profesor? Dgjoj. Qof këtu profesor, të lutem mos prit kohë, se është shumë e rëndësishme me na shpjegu çeto. Korab, kjo plan. Po. Kjo plan. Domthon kjo dy dimensional, kjo kurgjo nuk jep. Aha. Mhm. Këtu kjo nuk është ndjedhin plan me këtë. Aha, kjo është diku tjetër, këtë larë, kjo është diku tjetër, vetëm se ka kap fotografimin. Kjo është dy dimensionale, fotografia del dy dimensionale. Po, saktë, e kuptoj, e kuptoj. Prandaj, kjo tre dimensione, shiko, në tre dimensione kjo është hapësirë. Unë e kuptoj që kjo mund të jetë këtu dhe kjo mund të jetë këtu diku dhe largësia mes. Edhe një këtu tjetër. Edhe një tjetër, po. Edhe një tjetër, domthonë nuk është viç. Nëse shikon 3D, domethënë. Po, 3D do me në 3 dimensione, kështu që galaktikat kur gjë tjetër. Po. Një galaktikë sa është e madhe, profesor? 200, 100, 300 milion miliard yje. Edhe tash galaktika jonë sa është e madhe? Ku i ne 250 miliard yje vlerësohet. 100 vite dritë larg. Qysh? 100 vite dritë larg mi dalë është diametri. Dhe çfarë? Po, do të thonë pikë këtu deri këtu, a? Po. Do të thonë është 100 vite dritë larg. Shumë. E gjerë 10.000 vite. Po tamam sikur se në tjerë. Po. Po disku çaj. Po është problemi që galaktikat mirë është që në... Profesor, vesh kaloni kështu se po del një kesh në dalje që të shojnë dhe shikusit, pra ndaj, më falë të lutëm. Po. Qo? Galaktikat në tri dimenzione krejtë ndryshë duken. Okej. Okay. Po, e kam përqarë. Në rregull, e u kuptua. Pra ndaj, kjo nuk jep tash në këtë gjendje, kjo nuk jep kush hiqë. Këtu, vetëm, bujar, po? Vetëm ka shëmbëllim. Bujar, sa galaktika ishen që të foto? Një që të tritë mdhajat, një atje poshë përshojnë? Shumë prej tyre, në fakt, do me thomë pëse po duken dvogla, këto janë galaktika, se që shë tha profesori... Mund tjetë dhe kjo galaktik këtu për shemë, da? Galaktika është. O shiko, ka që të një mi. Po, një mi galaktika. Një mi kiki. Këtu vishë... Shiko, që kjo, që kjo, që kjo, që kjo, që kjo, kretë që të... Këtë janë galaktika. Kretë galaktika. Edhe kjo të regon sa është i madhë universi, profesor? A ta bëj një përmjënjë pak si qkurt që e thamë në zonë sa mune përshdajarë. Në regullë. Na jim një 149 miliard pjesë e djelit. Na, na. Si tuk. E le mojë të ashe gjithësisë. Tuka është kaq e vogël në raport me djelit. Djeje ose yje janë 400 miliard relativisht ma shumë ose ma pak në përshdo galaktikë. Edhe miliona galaktika janë në universë. Miliona, jo mija. Miliona. Galaktika. Se cila i kohë që ato 200-300 mijë, okay. Se 200 milion galaktikë, e yje, miliard. Falni, miliard yje, dhe kjo e banë që universin nuk është, nuk mund na me përkufizu me metra ose me kilometra. Është një pak kapshëm për turin e njeri, do më thonë. Pikrisht na, kur e përdormi termet, kur dojmë me spjegu, diçka themi shifra astronomike, jo rasisht. Në astronomi nuk motët me metre, me kilometre. Skalati, me, po, me vite li, me vite, me vite drit, me paskal, po, me kilopaskal, po, jo me vite, jo me kilometra të tona. A kemi fotografi tjetër lurë të lutëm? Edhe tani të lidhemi me pranverën, se do taj marim edhe mendimin e pranverës, pa tjetër. Këto e patëm, do më thonë, në regullë. Për ndryshe, kjo për ndryshe për shkenstarve një pjesë, po e quajnë edhe si fotografia parajsës për ndryshe, sepse është njëra prej fotografive më të pasër ta që e kemi pasë. A mujna me qita pjesën e kukës kalit në dy fotografi? Jo, tjetër, kuka kalit thirët është në... Se dia e kemi... A kemi edhe pami tjera lura më do këtë shikon? Me boni krasim qëfar... A ka këtu kukë kalit në thirët? E është edhe kuka kalit në... Ta shojnë mos ka këtu të këtë pamje tjera dhe ndoshta... Shpirit është e kanë këta... Si... Unë e kom në flesh, po... Fotografit, a i ki fotografit që i kemi, lurë të lutëm... Vesh fotografit që i kanë... Vesh fotografit që i kemi. Këto e në fotografit. Jo, jo, nuk është kuka kalit. Në regull. Në regull. Hajde po ulemi i tani të lidhemi me pranverën, pak se do të në interesu edhe mendimi pranverës. Pranvera shpresoj për na dëgjon.
Po, shumë mirë, Koran. Na dëgjova dhe ato që i shpjeguam, fatkesisht, s'ke pas mundësi të na shikosh, po fotografit i dinë cilat janë, pra vërsisht të ato që nga ka sjell web, do më thonë. Po, më intereson me ndimë hytë për këto pami që nga ka sjell teleskopi web, sepse unë e di që ju edhe personalisht e keni parë teleskopin web, po s'ka bofsha, po s'ke mundu të bësh ndonjë foto për shkak që s'u është lejume, apo jo? Po, gjatë vitit 2018 kam pas rastin të vizitoj qendrën Northrop Grumman, ku është baza ndëlimi i teleskopit, mirë po për shkak që është në një vend edhe nuk jam shtetase SBA-ve, atëherë nuk kam pas rastin me shkrep fotografi brenda sallës dhe të laboratorit ku është asemblu. Me gjitha të, sa i përket imazhëve, unë i përgëzoj gjithve që ta gjithë në ndimin e ju, i kërë që nuk përdu me ma shumë ko me shpjegu se cilin imazh, mirë po deshta me theksu një fakt apo një korekci sa i përket profesorit Rasim edhe Milen që përmenden. Unë vetëm dua që publiku të di dallimin mes një nebule planetare, një mjegullnoje planetare edhe një supernovë. Kur të kemi një supernovë, është atërë kur bëtë shpërthimi një yllët, që arrin një dhe të në momentin që vdes një yllë, edhe që ka një masë jashtëzakonisht madhe, atëherë bëhet shpërthimi i tij. Mirë po nëse kemi një yll që është i përmasave sa dielli ynë, atëherë është shumë i vogël që me arrit më shpërthy, kështu që vdes në mënyrë shumë ngadalshme, kthehet në një gigant të kuq që më pas masa e tij humbet edhe kthehet në një gjyq të bardhë, edhe emeton do të thotë energji edhe masën e tij kështu gradualisht duke formuar një nebul planetare. Njëra prej fotografive që e pam që shpesh e përmendën që është bashkëpërthimi i një yllit, në atë fotografi nuk ka shpërthim yllor. Është thjesht një gjyq i bardhë që e ka arritë të thotë fundin e jetës së tij dhe është të liru krejt atë masën në rreth tij që po vrejë do të thotë përhapur, që është duke u zgjeruar dhe padyshim ka temperatura ndryshme. Këto janë nebula planetare dhe duken shumë kemit ndryshme në galaktikën tonë që mundemi pa dhe me teleskopat që ne organizata joni posedon. Po ashtu deshta të përmend faktin që nuk e përmendet edhe patet fotografin po ashtu në ekran, ishte edhe është bë spektri i një eksoplaneti. Eksoplanetet janë planetet tjera në sisteme tjera planetare që ndodhen jo pjesë e sistemit tonë diellor. Do të thotë, jo vetëm sistemi ynë diellor ka planete, ka yjet tjera që kanë planetë duke orbituar ato, kur që pas marrjes së spektrit të atmosferës së atij planeti, është detektuar, do të thotë prania e ujit në atmosferën e tij, që do të thotë shumë për arsye që ne në fushën e shkencave planetare, që është pak më specifike se sa astronomia, na intereson shumë zbulimi edhe eksplorimi i këtyre eksoplaneteve për me pa që a ndodhen në zona ku mundet me u formu jeta në këto planete, sa janë të mbaja, sa janë të ngjashme me planetet e sistemit tonë diellor, edhe si mundemi me kuptu do të dinamikat e tyre sistemeve diellore, sa afër janë këto planete me zveti, edhe qysh janë po, si kishte për mu për me kuptu edhe ma te për sistemin tonë diellor, po përra. Si kishte emrin ai planeti që, pa mos gabosha, pra do vitësh u zbulua që ka ujë, do më thënë, si përfaqe, nuk e di si kishte emrin. Po, dhere më sot ka rrët 5.000 planete, eksoplanete që janë zbulu, a beson ju, në është ta këtë jallën për të famshmin Kepler-në. Keplerin, po bravo, Kepler ishte, për Keplerin. Mirë po është edhe një sistem tjetër planetar që është jashtëzakonisht interesant, është zbulu para disa vitesh, që u TRAPPIST-1, edhe kjo sistem planetar përbët nga 7 planete që janë dhe të matësis të Neptunit, në krasin me Neptunin që kemi ne, edhe gjitha ato 7 planete ndodhen aq afër yllit tyre që rrotullohen rreth tij, është sa mi fut 7 planete të madhësisë së Neptunit krejt brenda orbitës së Merkurit që është në sistemin tonë diellor. Janë tepër afër njëra tjetrës, edhe shkencëtarët janë duke mundu me studiu se si mundën planetet të asaj madhësie me qëndru në orbita kaq afër njëra me tjetrën. Kështu që ne në fushën e shkencave planetare jemi me të vërtet të lumtur edhe shumë po presim prej teleskopit web për me kuptu këto sisteme tjera planetare. A mendoni pramila që teleskopi web mund të na zbuloj një planet ku ka jetë diku tjetër, sikur se në tokë të ne që ka jetë? A mund, vetëm po e bëj pytjen, ndoshta është pytje shumë që sharaka për ju shkencëtarët që merrni me këtë punë, po
Unë si kurios, si gazetar, po du të adi, a ka diku jetë për teja atje, dhe më thënë? Sigurisht që kuptimi se a ka jetë në një planet nuk është vetëm se ja drejtojmë teleskopit planetet edhe shohem a ka jetë apo si duket. Është pak sa vështirë me pa planetin direkt ashtu me teleskop. Mirë po, e patët po ashtu një animacion në ekran pak më herët e pash, ku është një yll edhe planetit që po kalon do të të rrëth yllet, po, për para yllet, po, edhe është do të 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 lakoria dritës, kru që në përmjet kësaj lakore ne mundemi me pa dhe me zbulu planetin. Mirë po, për me kuptu se nga qka përbët, po, është mësë mirë me studiu atmosfere në ati planetit, përshkak se këto jenë shumë largë dhe shumë e pamundur me studiu dhe të si përfaqin e tyre për me ditë se në qëfar kompozicioni ka. Atëherë studimi i atmosferës edhe gazrave se nga qka përbët aja atmosferë është shumë e rëndësi përshkak se po, nëse kemi do të karbon, ose nëse kemi oksigen, apo forma tujit, si që është detektuar në këtë eksoplanetin nga James Webb, atër mundemi me ardhë me hipotezat ndryshme që sa janë këtu do të kompozicionet ngjashme me kompozicionin atmosferës tonë, edhe me ba do të gjitha këto krahasime për më ardhë deri në përfundimin. Po, ndërka që për forma tjetës, kështu direkt është pak më vështirë. Mirë po, sa e përket sistemit tonë diellor, akoma jemi duke kërkuar forma tjetër në disa prej hënave të planetit. Pjesën e fundit të emisionit unë po duhet ndalem këtu. Profesor, po e bëj një pyetje. Jo, unë po e përgjigjem pyetjes time. Po e përgjigjem kësaj pyetje që Korabje boni. Po. Nuk është më rëndësi ti merresh me sa di unë merresh me planetologji. Do të thotë planetare, po. Pikrisht, edhe aty ekzistojnë shumë metoda për identifikimin e planetëve. Unë nuk e di cilat metoda ju, po unë nga matematika e di, që ka shumë, për shembull, një prej aty në metoda është dridhja e vetë mungesa dritës e yllit, në qëse sillet e kështu më radhë. Varet po, do të prej këndit se ku ndodhë planetë. Qartë, aty ka, do më thonë, metoda, ka metoda, nuk është një metoda se kështu më radhë. Nuk është problemi a ka jetë apo jo, ka planete me jetë. Beson që ka, profesor. Po, do të thonë, nuk kemi të drejtë na me ngushtësu atë hipotezën, nuk ka planete tjera, i ka ra fati vetëm tokës. Problemi është, shiqo, problemi është, se vetëm galaktika jonë, që ose punoni me formulën e Drake-ut atje, për shembull, ajo është e pranune për planete, apo jo? Ka vetëm galaktika jonë, si pas formullës e Drake-ut, ata vazhdimisht rrinë në Arecibo atje, nga 24 orë, gjurmojnë valet elektromagnetike në Porto Rico, radioteleskopia, punon hala atje. Porto Rico, po, nuk, jo, është rëzu para disa mujve. Do më thonë, prit nuk e kom ati informat, po e di, ata, e. Po deshta me thonë shtu, problemi është të ekzistimi i jetës nëpër planete, mundësia e komunikimit. Sepse mundësia e komunikimit është pengesa kryesore, për shembull, për me identifikuar në ndonjë qenie, për me arritë ndonjë deri atje, domethënë. Jo, në radioval, jo me shku me arrit, s'ka shanse, kimi me ki largësi. Po është në pyetje që shiko, mund të ndodhë që civilizimet gjenden në fazat të ndryshme të zhvillimit e vetë. Po, e saktë. Edhe fazat të ndryshme të zhvillimit të civilizimit e bojnë penges. A kishim për shemull ne mundësi me komuniku tash me një planet ku ka arë civilizimit dhe një vetë majmunit? Ose në antik diku atje? Ose për shemull shqyqot, tash, tjetër është përshamu teoria. Teoria është krejtë, unë me teori merëm vetë, nuk merëm me, unë përshamu nuk jam astronomi i vëzhgimit, unë jam astronomi i kalemit, i lapsit. Po, desha me thonë, gjithë shka funksionon në kuptimin e asaj që ki barjera për me vendos komunikim me civilizimin tjetër. Ka nimi pengesa. A ju do të mërë një atje kohë i masjeshtë, dhe më thonë ato kushtet. Mandej, ju do të mërë një ma ato vazhdimisht, a ka kushtet, a s'ka kushtet, kështu më radhë. Por, a do të vendosën në një herë këto... Komunikimet?
Si që, për shembull, unë kam pas idol këtë Saganin, kur kam fillu të merrem me astronomi. Ai ka qenë një tip i mrekullueshëm i astronomit, kështu, një avanturier i astronomit. Edhe mungesa e parë, për shembull, që të vendosim është komunikimi. Pajtohesh? Po, sigurisht, edhe ka qendra shkencore, është instituti i SETI-t që vazhdimisht prej viteve të hershme në 70-60 ose më herët, i përdorin në radioteleskop ku jenë drejtojnë vendeve ndryshme dhe të në hapësirë, duke shpresu që kanë me pranu sinjale për një forme inteligjente diku, nëse ekziston. Duke mendu që nëse ekziston një civilizëm tjetër me një avancim aq të lartë sa që e kanë zbulu radiovarët dhe janë duke emetu radiovarët. Pulsarët u ju zbulu në kështu? Pulsarët? Po. Pulsarët ju zbulu pikrisht nga vëzhgimi i sinjaleve dhe ku identifikuar ma ne panë që ka vetëm një frekuencë. Qa du më thonë që kjo profesor, një frekuencë, ka vetëm një frekuencë? Po përshamë vetëm shkronë ja ka një 750 frekuencë e ka. Po? Pulsarët, pranverë. Ku shenë pulsarët, profesor? Ju po komunikoni një shkenstarët me zveti? Jo, jo. Në këna mita. Në kalëzor që ka e në pulsarët? Pulsarët o një loj i yjeve. Okej. Edhe bile tash kë që ka edhe kësi në bazë fetare, në Kur'an në keni pasha yjet që trokasin. Okej. Këta në yjet që trokasin. Se ata, apo jo? Njoni për idiolit e më hojë bashkë tari kemnin, yllit roketës. Yllit kështu, sepse nga rëtullimi yllit në një gjenë, në një statë të jetës e vetë, nga rëtullimi është një njajshëm të ta menojsh si kurse si kurse drita e dhimës shpet. Do të të emiton rëtulluat a shpeta, milisekonda ka, edhe me një vazhdimisht e lanson atë sinjalin kur vjen të pjesa ku yllio ka emiton valën elektromagnetike. Shumë interesant, a? Në formë konike në drejtim të tonë. Profesor, ju, qëfar me ndoni për planetet të tjera ku ka jetë? Mo ka dalë, shiko, ka dalë, mos ma hupe misionin, sepse nuk dalë për studios pas pigu ma të këtë energjin e rëtë. Jo, se kemi koha akoma, profesor, kështu që... Ta dishë. Se me që hymë në këto diskutimin për planetet të tjera dhe teleskopin vetë, qëra mund të shojmë, a ka jetë në planetet të tjera, tash këtu për duhet pa këta ndarim, sepse është interesant për publikun të mësej për këto gjera. Më mendoj që jetë gjësësi ka në planetet tjera. Mirë për problemi që ndra... Ata që tha profesor komunikimi me ta. Na e cekum... E cekum viq ullin me ta. A mund tjetë që më pëjtë me falë? A mund tjetë që ato civilizime të cilat mund tjenë shumë të përparuar, që ata mund vinë të ne? Se ka shumë teori... Jo. Për dhe i sot s'ka nërë se nësë ta. Jo, shi që. Do përta, ju nuk besoni në jashtë toksorë. Korab. Që na kanë vizituar jashtë toksorë. Të lutëm. Duhet mi ashti kalemin. Po. Që të vjenë prej Proxima Centaurit. Proxima do më thonë maj afert. Po. Proxima Centauri 4.27 vite drite. Po. Yli maj afert me tokën. 4.27 vite. Maj aferti. Maj aferti. Shqy që, logarit e japin me ardhë fluturakja, me që to kondita që i kemi maru në tokë, kështu me radhë, i duen 85.000 vjetë. Me cënë ndush për fluturakës? E kuptove. E pa mund. E kuptove. Do më thonë, du është me ndërprejnë logarinë, se s'ka logikë mo me menutja. S'ka, du më thonë, është e pa mundë me arritë. Ta ndërprejnë ajo, shiko. Për shemull, vetë civilizimit toksori, ata thonë disa 5 milion vjetë, për nuk është përmi 200.000 vjetë. Du më thonë, është e pa mundër me uftu. Nuk ta lejon, shiko, nuk ta lejon logika dhe du është me ndërprejnë kalkulimet. Vetëm inqizon për këtu edhe qatë. Du më thonë, vetëm shka mund është me inqizu me komuniku. Të do thotë për me dy civilizime që të komunikojnë, duen me qenë në stad të njëtë. Të njëtë zhvillimit teknologjisë. Ja, është. E saktë. E kuptuam këta. E kuptuam. Që kjo është problemi që na, pa morë parasysh nëse e zbulojmë apo jo jetën në planetet tjera. Po. E përmeni pranvera sistemin trepjes që është zbulu para 2-3 vjetëve, nëse zga bojë. Edhe ajo është 40 vite dritë largë neve. Që është... Gjose 4 vite ishte 85.000 vjetë. 85.000 vjetë. U tim, logaritash, 850.000 vjetë. 850.000 vjetë, bashkë.
Edhe thashti mundësia për me arrit fizikisht në atje është shumë e vogël. Po a jemi të privilegjuar te universit veç tu ka me kon e mundshme për banim? Nuk e kjo besoj, është asun se besoj. Mirë, po megjithatë forma e jetës tash apo mikroorganizma apo makroorganizma apo njerëz apo civilizime si ne apo Muskoni apo da dione diçka ka në për planetet tjera. Mon po dhe, është një lloj krijese që mund të bëj ball çati planeti ose çati sistemi po, civilizim. Po i përshtatet çata jeta. Çata jeta atje. Në ko krijesa për shembull që jetojnë veç në ujë. Të gjitha këto që po themi, këto janë teori. Domthonë na jo, s'ka... nuk është teori me jetu në ujë, edhe jo, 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 kuptimin ka ose s'ka, sepse nuk e po, dim, s'kemi pikrisht, s'kemi parë. Jo, na pranvera profi, na janë ato e spjegu mundësinë e ekzistencës. Mundësia ekziston, po, shumë e lartë mundësia. S'ta pengon kush. S'ta pengon, po. Thuje, shikoj, nuk ki kufizim logjik. Thuj ekziston. Po pra. Kur gjë hiç. Kush po thot? Gjithë ajo gjithësi diku mund të ekziston. Thuj ekziston. Kush o kata kufizon nuk ekziston. Po, por çashtu është. Pastaj vin kufizime të tjera. Pra kufizimit e komunikimit. Po, pra vin kufizime të tjera. Po, logjika mande ta pengon. Bujar? Po intereson mendimin yt për këtë që po diskutojmë. Po çështja është që zakonisht kur kemi diskutime, pyetemi më shpesh ti po si po thoni që mundet me ekzistojë jeta jashtë tokës, kushtet e saj në vend. Kur flasim për jetën tash na nuk do të thonë gjithse çysh që me jet njerëz në formën që jemi na. Po, po, ne jetojmë në tokë. Tash ti përqindja e atmosferës, do të thonë kemi diku 21% oksigjen, 78% ose sa është azot e kështu me radhë. Me kushtet ku jemi këtu, ne jemi si qenie mbizotruese të tokës. Mm-hmm. Në sistemet e tjera planetare, në planetet e tjera kemi kushte të tjera ndoshta. Për vetëm për shkak të përmendjes profesorit edhe pranvera. Përbërja atmosferës, prej saj mundemi me përshëm me pa përbërjen e elementeve kështu me radhë. Do të thonë, kushteve që janë atje, mundet me u përgjigj një civilizim ndryshe prej neve. Po, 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 që është ketë duket ketë ndryshe, po, mund tjetë, po, e sakt. Profesor, a ndalemi pak të materia e rrët, sepse po donë... Energjia e rrët. Energjia e rrët, më falë. Qëka është energjia e rrët? E, une e spjegova që problemi i stabilitetit atje po zgjidhet nëse e supozojmë që ekziston një gravitacion, një gravitet shtesë që sigurohet nga një masë e errët. Po. Tash. Nuk po him detale të tjera. Ti do të thonë kuptove këtë. Unë pe kuptoj, tash, po qartë, na shpjegoj sa më thjesht që ne ta kuptojmë të gjithë. Me qartë, me shumë rëndësi publiku me kuptu. Me te energjia. Po. Ishte 67% e universit. Energjia është paraqit si hipotezë, thash, sepse thash ekziston në atë sekundin e parë të krijimit të gjithësisë një inflacion. Kur ka marrë... Shpërthimi, kur ka ndodhë, po? Mas shpërthimi, dhe më thonë, ka të minus 36 sekundës, të jenë të minus 35, dhe thotë një fraksion, i miliard. Pra ata, gjësia është shpejtu gati në mënyrë eksponenciale, dhe më thonë në mënyrë drastike. Tash, gjësia është ka zgjerohet. Në nuk guxojmë me i prish ligjet që ekzistojnë, se i kanë marru njerëzit, për shembull Hubble-i e këta tjetë, na gjithçka që duhet ta koordinojmë në pajtim me ligjet ekzistuese. Po ekziston, mirë po. Me këtë gjendje që ka gjithësia tash, gjithësia është ka përshpejtohet. Ka një nxitim më të madh, më shpejt o ka zgjerohet se që ka marrë trajtim më herët. Domethënë shpejtësi më herët. Po. A është e qartë hala? Po, po e qartë. Është ka zgjerohet më shpejt tash. Gjësia. Po e kuptoj. Jo sa e lejojnë ato ligje. Kush po e shtin mund zgjiru më shpejt? Ka dal tash. Tash duhet të supozohet energjia. Po. Mrena energjisë, na mësojmë në fizikë elementare, kështu që ekziston forca. Që do thotë, ekziston tash supozimi i një force shtytëse që krijohet nga energjia, që nga energjia errët, që është ka shkakton këtë efekt të përshpejtimit të galaktikës.
A isha e qartë, alo. Po, po, po. Ato po hapën, po largohën njëna për tjetës ma shpejt se e që pranojnë gjitha ligjet. Okay. Pra ne duhet mi supozu tash energjin e erët, e cila është ka, po manifestohet si forcë shtytëse. Për me shku ma shpejt zgjerimi, a? Po jo, që ka kryon këtë efekt. Këtë efektin e zgjerimit? E zgjerimit. Okay. Energjia. Të mund që energjia e zezë? Jo e zezë, erët. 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 Tash, është në pyte, është kjo kuptushme? Pikështë. Tash, problemi që ndërën, a... Po po, dhe pranvera po të pohon. A pajtosh, a? Tash, problemi që ndërën, ku gjinët energjia e erët? Ku rrën ajo? Ku gjinët? Po dhe po. Po shiko, është të regu që Weinberg, ty nuk e di, se ke, nuk e di a ke ledu atë librin 3 minutat të gjithësisë. Jo, profesor, së unë jam në fushën e ekspertizës shkencave planetare, kështu që qëndër e faktar jo, energjin. Jo, tre minutat e gjithësisë. Nuk të komunikosh me bujarin, jo, do shta ishte, bujarin, jo, ta nese, pëse kjo është student e vitit dyta. Jo, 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 nuk ka adit ala ata. Po. Është në pyte që ku gjinët të ashtë e energji? Energjia gjinët në vakum. Okay. Në më thonë, vakumi vetë ka grinza të cilat kryohën edhe humbin, do të thonë, vetë vakumi ka veti me kriju qatë energjinë. Energjinë e ertë. E tash, ku është, prit tash dhe i gjimë edhe një fjali. Edhe një fjali se po du me dalë diska dalë, tjetër. Ku është energjia e ertë tash? Kretë gjithësia gjindët në hapsirë. Pra ndaj, vetë hapsira ku e në vendosën trupat, e kryon vetë qatë energjinë. Okay. Qatë energjinë e ertë, edhe që do të thotë tash, energjia e ertë, edhe pse po zgjerohet, gjithësia, aje nuk thëllohet. Sepse gjinët në një hapsirë, do të tëtë hapsira është ka e kryon energjin e ertë. Në regullë. Ajo që mund bëri përshqybje, pramera për du mund të vinë me ju. Profesori tha, komplet zbulimet tashtë edhe teknologjike që pëndodhin edhe me teleskopin Webb dhe gjithë, ka me ardhë koha të gjithë do të kthejnë sërish të Einsteini, ato që ka thënë Einsteini. A pajtojnë? Sigurisht teoria e Einsteinit edhe gjatë ditëve të sotme është akoma se cilin zbulim tjetër të radhës që e kemi, gjithmonë kthehemi te Einsteini duke një farë forme u mbështet praktikën e tij dhe teorinë e tij. Që profesori po do të më thonë diçka? Pranver. Ka tash këtu, shiko, ka pak defekte në ligjin e Newtonit për gravitacion. Ajo një thyrë për erën katror. Hubble ka të regu, në kom ledu pra 50 vjetë, Hubble ka të regu që ajo vlen, do dhënë, ka karakter lokal. Dhe në 100 vjetë dritë vlen, a? Dhe në 100 vjetë dritë vlen ajo. Hubble, qaj teleskopi, teleskopi që vasit. Teleskopi para Webb që ka që. Qaj gjutari galaktikave. A, është 30 vjetë, këto 30 vjetë ajo ka që. 20 vjetë. Mirë po fletë për shkencëtarin, në basë cilë dhe kamarë. A, për shkencëtarin. Jo, jo, po, me 1929, Hubble që ka bo këtë klasifikim që tha kjo... Si ju tha 50 vjetë ma herë. Zhvendosja e maksimumeve të intenzitetit, ka pjesa e spektrit e kuqe ose e kartet. Do të të është mërita Hubble-it, po është problemi që Hubble ka të regu se ligji Newtonit ka karakter lokal dhe 100 vjetë, nuk ka shtrirë matë madha, na ke, shko, dhe 100 vjetë drite. 100 vjetë drite ne kemi vetëm grupin e galaktikave lokale. Apo jo? Grupin e galaktikave lokale. Kështu që, tash, është në pytje që duhet në ekuacionet e parë të Einsteinit. Ekziston një farë konstanta atje lambda. Edhe Einsteini, dhe tha bujarim do këtë atje, apo jo? Për cilin? Në fillim. Është që ka pranu si gabima, po ky profesori tjetër. Po, po, Einsteini. Dikush e foli atje, një farë konstante kur ka dhonë. Shiko, tash është po që edhe Einsteini thotë kjo është gabimi jemi, për vendosja që asaj konstante. Pikrisht që lidhët me këta. Po, tash duhet të, shiko, pikrisht ka marrë koha që duhet të korrigjohen teoritë, dhe më thonë, ekuacionet e fushës me qatë konstantën. Okej. Okay. Tarë del matematikë për cilën unë nuk e zgasë marë. Nuk e zgasë anë shumë, profesor. Ta do të vidhë, po, vazhdoj pranvera se ndërshetën pastaj, po pranverë. Vetëm dashta një pyetje për profesorin Erasim, se shpesher i kom dëgju këto terme dark energy, dark matter,
E spjegu, do të thotë energjia pro, une, e errët edhe materia e errët. Errët, pikërisht. Profesori për materien, për që veç dashta me ditë nëse mundesh me shpjegu dalimin mes këtyre. Shiqo, ju... Materia e errët. Krijon një shtesë të gravitetit. Edhe pandej materia e errët komunikon me gravitacionin e galaktikave. Materia e errët. Materia e errët nuk komunikon me fushë elektromagnetike. Domethënë nuk komunikon me foton, nuk emiton fotone, nuk thith fotone, nuk reflekton fotone. Domethënë nuk ka komunikim. Po. Por e siguron një gravitacion shtesë. Me qëllim që krijon një frenim. Energjia e errët krijon përshpejtimin. Po. Tash krijon përshpejtimin është problemi që faktori i cili po ndikon në zhvillimin e gjësisë që përshpejtohen galaktikat, më tepër se që lejojnë ligjet. Që ndonë pikërisht po thonë energjia e errët. Energjia e errët po thonë krijohet tash vetë nga kosmosi. Kosmosi vetë e krijon, çaj hapësira e krijon çaj. Po i shpjegoj një herë profesorit. Edhe po, hapësira po, krijon. Dhe tash fund, si po shihet, energjia e errët është më determinuese se materia e errët. Po në rregull. Pranvera, vetëm t'i japim fjalën shkurt edhe dy kolegëve të tjerë se i kemi lënë pak anash. Po profesor, për fund. Einsteini, tha profesori, do të vinë të gjithë dhe në fillim, gjithë shkencëtarë do të, ose shkenca do të vinë tek, do të kthehen sërish tek Einsteini. Pikrisht, ai është ai themelusi i ideve... Kozmologjisë moderne. Kozmologjisë moderne. Ai është themelusi. Ai e ka vënë hopat e parë për kozmosin, edhe për kozmologjinë përgjithësi. Do të sa do t'i vërtetojnë ato që nga thonë ai? Pikrisht që do të... Jo, kërkohet që të korrigjohet. Do të akomodojnë tash ato ekuacionet, mi akomodu për situatat e reja. Okay. Profi Rasim flet me një emision për forcat gravitacionale të vrimave të zeza. Edhe pikrisht Einsteini para 100 vjet e ka fol për to. Na jena të shku, jo me korrigju, se me korrigju jemi shumë të vogël na, po menoj njerëzit, shtashkënstarët e të oshtë, për mi vërtetu gjana, ose me i korrigju. Unë menoj që vishë nëse mujnë me arrit, me i vërtetu është një arritur tepër e madhe shkencore. Po, Bujar? Është e vërtet se punimet Einsteini, për shambull, kur të përmenim, Einsteini zakonisht nga vijen në menë teoria e relativitetit. Po. Mirë po, shumë interesante që në fakt Einsteini e qmimin Nobel që e ka marrë, nuk e ka marrë për teorinë e relativitetit, e ka marrë për fotoelektrik efekt. O shumë interesante teoria që e kalon mbrapa, puna që e kalon mbrapa, e përmendi prof shumë mirë që me të vërtet ligjet e ti, puna ati që e ka bëhë që ndrojnë, mirë po, kur po vinë vetë të gravitacioni, për shembull, po na tregon që kemi ligje me efekt lokal të themi, pra ndaj duhet korrigjim. Tash me avancime tutje, fillimisht kjo është punë fizicianëve teorisë të themi, sepse fillimisht ajo punë duhet të kryhet në letër me një farë mënyre. Si profesori. Po. Pastaj dalim tutje edhe në eksperimenti, sepse vetëm prej tash kom pas rastin vitin e kaluar, domethënë në mekanikë të avancuar, kur dalim te puna e orbitave për shembull, vetëm aty ne me njëherë fillojmë me klasifiku galaktikat, flasim për ecentricitetin, pastaj te ky se ku është vlera si r apo si r në katror e kështu me radhë, domethënë ato korrigjime me të vërtet duhen, mirëpo prapë se prapë bazën, çysh e përmendëm më herët, është atje. E di që mund për këtë temë me fol edhe 2 orë të tjera. Po, vetëm një fjali. 1 minutë profesor i kemi krejt. Nuk se po më thonë duhet të prej. Qartë. Çmimi Nobel që tha Bujari, po. Nuk jepet për teori, vetëm merr me teori. Vetëm merr me matematikë të astronomisë. Po. Po nuk jepet çmimi Nobel për matematikë. Okej. Okay. Domethënë nuk ka çmim Nobel për teori. Okej. Okay. Ata i besojnë vetëm eksperimentit. Po pranvera, përfunda ke diçka me thënë? Unë ju falenderoj shumë për ftesën, ka qenë kënaqësi me qenë në të njëjtin emision bashkë me profesorin Rasim, po ashtu me ekipën AOK. Shpresoj të shihemi sa më shpejt në Kosovë. Faleminderit, ju dëshirojmë suksese. Faleminderit që ke qenë pjesë, ke gjetur kohë të jeni pjesë e emisionit Voyage.
Ishte kënaqësi. Kënaqësi, profesor. Faleminderit edhe ty që na solle këtë atmosferë shkencore bashkë me dy studentët e tu. A u marru tash? Po e mbarojmë tash. Vetëm a dishte më thonë diçka në fund? Jo. Po unë nuk ta ndërpres thuaje. Jo, jo, nuk deshta kurrë. Dëshira ime ishte makar në vijat shumë trasha ta shpjegoj po problemin e materës së ertë thash jashtë. Po. Edhe energjisë erte. Po që është e lehtë mu transmetu? Unë e kuptova, kështu pra, që edhe publiku besoi. Domethënë që s'ke ndëgju kurrë astronomi. Jo, unë astronomi tash. Pa dokumentare. Jo, s'ke ndëgju. Po nuk na kemi në programe kemi astronominë të maturantëve. Në rregull tash. Që do thotë ata kanë më lehtë se ju mi kuptoj. Unë jam i botë këtë tjetër, jo, jo, unë jam regji filmi. Nuk u kuptoj. Jo, nuk u kuptoj. Kur ti ju, jo, s'u kuptoj. Kur ju mendova mos sa e ke lezuar. Se sani astronomia dhe mundet me kuptu. Kur ju për shembull e kuptoni, shakoj që ka shkuar atje dhe po ndëgjon astronomin nuk ka. Absolutisht, unë besoj që të gjithë e kanë kuptuar këtë. Pikrisht. Po. Si është vendos materia e supozimit materës erd, se shiko, unë marr gjatë vitit 4-5 letra kërkesa apo na shpjegon apo na shpjegon. Po, që sot tash në YouTube e nxjerrën dhe mund ta dëgjojnë. Pikrisht. Po, sa qartë. Po. Shumë faleminderit që ishit pjesë e emisionit. Ju shoj sukses. Faleminderit juve. Të nderuar shikues, faleminderit edhe ju që na ndoqët, shpresoj që keni gjetur veten në këtë emision sepse ka qenë shumë atraktiv edhe me shumë informacione shkencore që lidhet me njohjen e universit. Domethënë, kush jemi ne dhe universi, ne përballë universit. Kur them ne, e kam fjalën për njerëzimin. Mirëmbajtje, jemi të dielën tjetër.